Besimi fetar i drejtoi. Si ka qen? Besimi fetar. Gjyshi im është shumë besonte tek natyra. Pra besonte tek te ringjallja, si po themi te nëse ti vdes, ti bësh një flutur, bësh më shumë nga besimi tek tash. Besonte në një lloj energjie që është e mbinatyrshme, nuk është në energjinë që ne njohim edhe shohim. Por besim musliman, krishter, etj. Nuk ishte një besim të ndarë. Emil, a ju fliste shpesh drejtori për vetlindjen, me nkulasin vëndi ku a ju urit, lindi dhe urit për diku të 16 vjetë që është larguar, apo jo nga vendlindja? Po, atër vendlindja e gjyshit ka qënë një pjesë të elpsore e krijimtarisë të tij. Edhe pjesë të elpsore se kush ai ishte. Pra, ai identifikoi si fshatar. E quante veten, unë e kam derë të më thonë fshatar. Edhe po të isha nga qyteti, ku ta gjeja që të më thoshim fshatar, sepse e donte shumë pjesën e fshatit. Kjo mund të jetë arsye pse ai fliste aq më shumë pasion për tokën. Patjetër, patjetër. Ai ka pasur aq shumë qejf fshatin, saqë para se të shkonte në studime për gazetari, të fillonte, ai kishte filluar shkruante, pra shkruante vazhdimisht edhe botonte. Ai ka dashur të bëj veterinar. Sepse lidhja e thellë që ai kishte me fshatin dhe me kafshët ka qenë një lidhje siç e kam edhe unë, kam mendje të trashëguar. Unë vdes për kafshët, kam marrë për vete sepse kalin e kishte krijesën e tij të preferuar, pra nëse ai do donte që të jetonte një jetë tjetër, do donte të ishte kal. Madje mund të jetë edhe diçka që ka shkruar për kuajt. Kur vazhdoj për studime në gazetari, ka qenë si tip detyrimi. Ndër ka shkruar edhe për kuajt, si thashë që i donte shumë. Dopsia ime për kuajt. Dopsin time për kuajt, ju e dini. Për ta, kam folur, kam shkruar, kaq vargje. Kur shkoj në fshat, u them miqve, më shpini me kuajt të rri pak në paqe. Dhe ndjej vërshëllimin e pistave që ngrihen lart vërvitën në erë. U bie në bri e në bark qimeve. Dhe qimet ndritin si kadife e posapler. Sikur të ndodhi në jetë mrekulliera që njeriu të ktheri në një qenie tjetër të gjallë dhe mua të më pyesin se ç'do të isha, unë sigurisht do ju përgjigjesha kal. Prej kësaj poezie që ai ka shkruar, unë u frymëzova aq shumë sa që mora vet për vete një kal dhe dashurinë që ai pati për fshatin dhe për kafshët gjithashtu e kam trashëguar edhe unë. Nëse flasim për merakun ose merakun që mund të kishte drejtori në lidhje me vetlindjen, që do të kishte dashur për më tepër që diçka të bëhej në Mikulas, a mendon se do të ishte që shtëpia e tij të kthehej në një shtëpi muze, sepse ne të gjithë e dim që ajo ka ngelur thjesht një shtëpi e rënuar, domethënë pse nuk ju familjarët ose të bëhej diçka që ajo shtëpi vërtet të kthehej në shtëpi muze. Atëherë, nëse ne do flasim për shtëpinë origjinale të tij, ajo shtëpi nuk ekziston më. Pasi në periudhën e tranzicionit që donin të merrnin shtëpiat e tjera që të ndodhen atëherë, stërgjyqi jonë e shembi shtëpinë dhe ajo shtëpi që tani është në projekt për të kthyer muze, ka disa vite që flitet. Ka nisur projekt. Projekti ka nisur, ka ndaluar, ka pasur disa pengesa, domethënë edhe si nga ana e koordinimit me. Po, sepse në ato zonë thjesht shojmë e dritrojit, ose më tepër për origjinën e dritrojit është shkolla në Vjeçare, dritroja Golli, kështu që... Ajo shtëpi që do bëhet aty, ajo është ka qenë një shkollë. Por do improvizoj në mënyrën se si ka qenë shtëpia. Se kur, se si, se që do bëhet, nuk mund të them me siguri. Qef do kisha që të bëj, pasi ishton, e para punës njerë ishton turizmi zonës.
Pra, shkojnë njerëzakonisht si shqiptarë, si t'huaj që të vizitojnë muzeune. Si një gjyë kasër që në shpinë e Ismail Kadarës. Shkojnë të vizitojnë shtëpinë e Dritroa Golli, ku ka lindur dhe ku është rritur, në mënyrën se si do improvizohet. Por, jemi në pritje. Pastaj, gjithashtu jemi në pritje për shtëpinë muze që kemi këtu në Tiranë. Jemi shumë afër me procedurat. Do të dëshë që ta përgëzoja kryetarën e bashkisë Erjon Veliaj që po bën një punë shumë të mirë me shtëpinë. Pse vendoset që shtëpinë në Tiranë ta kthen në shtëpi muze, po thua? Është shtëpia ku ju jetoni aktualisht apo? Deri në momentin që u vendos që të bëj shtëpi muze, ne jetoni. Pra unë kam lindur në një shtëpi me gjyshin, jam rritur aty. Edhe derisa ju është ndarë nga jeta, pra mund të kenë kaluar 3 vjet, 4 vjet pas ndarjes ti nga jeta që ne vendosëm që ta kthejmë në një muze. Pasi ajo shtëpi ka shumë historire. Tavolina rrumbullakët që e ka pasur në salon ka mbledhur shumë njerëz, nga më të ndryshme. Dhe do donim që ta kthejmë në një shtëpi muze që të merrej vesh jetesa e tij, zgjedhjet që i ka bërë në politikë, si ka qenë si kryetar i lidhjes shkrimtarëve, e shumë gjëra të tjera që do zbulohen në shtëpinë muze që do hapet së shpejti. Në biseda që Dritroi ka pasur me ty, ndoshta më pak, po me familjarët, si e kujtonte, si i kujtonte Dritroi Devollint? Atëherë Devollint e ka pasur një shprehje. E bëj këtë pyetje, më fal që të ndërpres, sepse ka një keshkuptim për shkak të një shprehje që ai ka thënë dhe prandaj dua edhe ta sqarojmë bashkë, domethënë. Atëherë, ai ka pasur një shprehje që aftësinë e tij për punë ai e ka nga ana e Devollit. Zgjuarsinë, domethënë, e kishte nga Kolonja, nga Arseka. Dhe Devollint ai vlerësonte shumë, pasi ishin punëtor të palodhur. Nuk e di, do të thonë ai mund të ketë pasur shumë shprehje të ndryshme që janë keq kuptuar nga populli, por vlerësimi që ai ka pasur për fshatin, vendlindjen dhe Devollint ka qenë vlerësimi maksimal. Pra, nuk i krahasonte me asnjë, sepse ka qenë prej ardhjes së tij.